në studio në këtë pjesë të dytë do të jemi me ritualet e bukurisë dhe mirëqenies. Një rubrik pak a shumë, të cilën ne sillim her pas here dhe që në fakt e ftuar ajo në gjithmonë Laura Xhaxhiu, ju e njihni tashmë një trajnerja më e njohur e famshme e face yogës në Shqipëri, në Shqipëri. Pra, faleminderit. Jo, në botë ende. Po rrugës jemi apo jo? Po po, duke hedhur hapat e parë. Se në Shqipëri e ke krijuar këtë profilet. Po mirë, tani ty me njerë, po, vlozur, lëvizim vetë, fytyrën, bëjmë ushtrime, sepse... Vajtë edhe 5 vjetë, Rodina. 5 vite. Po, ikon me vrapë. 5 vite. E, po, interesant, nuk e mërzitur. E ndetë, do me të vazhdo të pasionon kjo fush. Po, kur ti shikon impaktin që kete këtë tjerët, edhe se si njerëzit falenderojnë për ndryshimet që arrin dhe nuk arrin ti besojnë dot që do t'i arrin, atëherë ti motivohesh edhe më shumë për këtë, sepse është një gjë aq e thjeshtë, sa shumë e bukur për të thënë që është e vërtet, po ja që është e vërtet. E vërtet, shë, edhe ka e të shumë kjo, mirë, sëpse ti ke... është kryuar një rëndë të gjajma, po e kam darë vërgja. E kam darë me të gjithë dhe nuk eziton të tregosh sekretet, qofte po, dhe në media që të tregon bukur. Edhe është bukur ku ti ndanë edhe rituale naturale. Absolutisht. Edhe ne jemi shumë tifos të tyre dhe për këtë arsye edhe të kemi erë pasere në studio. Sot madje për të folur për një ritual shumë të veçantë, që është ai i terapisë me akull. Masazhi i akullit. Masazhi i akullit. Dhe që pas ka shumë të mira, të cilat Laura do t'i përmendim më pas. Por pse është kaq i mirë masazhi me akull? Normalisht terapia e të ftohtit është e provuar shkencërisht që bën tmerrsisht mirë për shumë smundje, është një WeMove, që është një trajner që është nga Holanda, ai është po bën me mira kurse në të gjithë botën, ku njerëzit futen në përvaska akulli për të shëruar sëmundje dhe inflamacionet të ndryshme, ndërkohë që ne pjesën tonë e kemi për fytyrën. Pse? Por sepse... vetëm edhe për tonifikim. Totalisht të... Po, për gjithë tonifikimin e... Edhe jo, fytyrën edhe trupin. Edhe trupin. Vaska futen edhe për po, po, ata, bukurin. Ata futen për trupin, për shëndetin. Po, po thoja që ne e kemi vetëm për pjesën e fytyrës, sepse ja kemi përshtatur temës së sotme, po me thënë drejtë nuk jam aq kurajoze sa të futem në një vask me akull akoma. Sepse besoj që edhe për trupin funksionon e njëjta gjë. Funksionon mjaft mirë dhe masazhi akullit është një, unë do të thoja, është një recetë bukurie, apo të thuash botoksi i fytyrës, sepse në përmjet këti kalupi akulli ka shumë të thjesht, që ne mund të bëjmë dhe me kalupat e akullit nga frigoriferi. Ato në kubat, letemi. Kubat e akullit nga frigoriferi. Më tradicionalet që kemi. Një nga gjërat e më të thjeshta që bëhet është sepse pikërisht i ftohti na nxit qarkullimin e gjakut. Dhe duke nxitur qarkullimin e gjakut, bëj që lëkura dhe indet e saj të përthithin sa më shumë nutrient. Apo ushqehet mirë. Një tjetër benefit është që pikërisht masazhi me këtë kalup akulli na bën që të na bien për një herë fryrjet e fytyrës apo sidomos sytë e fryrë, ëndjet në fytyrë na definon pjesën e poshtme të fytyrës që përgjithsisht varet apo ka një super efekt pozitiv te zona e qafës. Është shumë i mirë për reduktimin e akneve, këtë e kam e të lexuar, sepse të thetë në drejtë, nuk kam pasur asnjë klientë deri tani që të ketë pasur probleme me akne dhe ta ketë parë, por unë kam mbi 2 vjet që e përdor, por gjithsesi e përdor ja pikërisht në këtë kohë, në kohën e pranverës dhe në verë, deri në vjeshtë, ndërsa në dimër e stopoj. Pak i ftohtë. Është pak i ftohtë dhe unë jam një çik sensibël ndaj të ftohtit, kështu që jam me teorinë që duhet bëj çdo gjë që fytyra ime e pranon në mënyrë komode dhe të njëjtën gjë dhe reflektoj dhe tek gjitha gratë që punojnë me mua. E qartë. Atër këto le themi janë pak a shumë të mirat e kësaj terapie me akull, ndërkohë ne edhe mund t'i sjellim nëse i kemi të shkruara t'i lexojmë, nëse i kemi, uroj që t'i kemi në fakt, por gjithsesi praktikisht ka vërtet benefite shumë të mira. Mua më kujton tani dhe më vjen më njëherë ajo larja, shplarja e fytyrës me ujë të ftohtë, pasi ti bën banjën e fytyrës në mbrëmje që pastron fytyrën, gjithmonë është sugjeruar që ti ta lash me ujë të ftohtë akull, shplarjen e fundit, ndoshta mbyllen poret, ato indet ndoshta tonifikohen. Tonifikohet lëkura, po, është një njëti efekt. I njëti efekt, nuk është dhe më i fort. Por, duhet kemi disa kujdesat e kur përdorim akullin në fytyrë, sepse ka për shumë shumë individ që janë jo tolerant ndaj të ftohtit, ndaj është shumë mirë që
Për shembull, akullin ta mbështjellim me një copë të hollë dhe pastaj të fillojmë të bëjmë masazhin e fytyrës. Një nga gjërat e tjera që dua ta theksoj është që edhe topi i akullit apo akulli nuk duhet mbajtur në fytyrë për një kohë të gjatë, sepse e dëmton, por duhet të punohet me lëvizje rrethore ose me tërheqje, duke nisur nga qendra e fytyrës në drejtim anësor të fytyrës, duke e bërë nga të dy anët. Fillimisht, masazhi i akullit fillohet punohet duke punuar nga 20-30 sekonde në ditë dhe avash avash e shton pak kohën e punës me të deri në 3 minuta ose 5 minuta në ditë. Lëvizjet, po lëvizjet a do mund të realizojmë dot në studio sot? Jemi që jemi, është tash, do të prandaj pëlqejnë këto gjëra se janë kaq shumë të thjeshta, sa realizojmë në studion tënde. Nëse kemi bicetat aty për këtë gjë. Nga mjekra deri te zona e veshëve. Është e durueshme. Është shumë e durueshme dhe të jep një ka një efekt freskie, por dhe tonifikimi. Do të thotë se ndoshta e kemi më bukur në kamerë apo jo? Okej. Po. Ka një efekt tonifikues, freskues të lehtë. Fakti që ti je mirëpret me buzëqeshje të akull, domethënë që është okej. Është shumë okej sa mos bëhet, biles të pëlqen në këtë ditë bukur pranverë. Po, ishte goxha zezë. Pastaj është, kështu që është zona e ballit, zona e qafës. Që të besoj dhe ajo ka shumë nevoj. Ka shumë. E gjithë fytyra jo ka nevoj në fakt. Po gjëja më e mirë është kur e bëjmë dhe të pjesa e syve, sepse mua më pëlqen mëngjesi kur bëjmë masajin e akullit, sepse nga e fytyra e fryrë që përgjithsisht kemi pak fryrje në mëngjes ku ngrihemi, masajin e akullit në e ullë fytyra dhe në e siel në ja, një formën. Shumë e mirë, se unë besoj që jo pak persona përballen me këtë entjen pak të mëngjesit nga gjumi, qoftë edhe nga pozicioni të fjetur, ka persona që flenë brapçë dhe besoj që ata fryen dhe më shumë. Ato që hanë rënd në darkë, ato që pinë kur zakonisht në weekend që pim në got më shumë për shembull. Që që nga zgjidhja që është një masazh me një masazh me akull në fytyrë në mëngjes. Kjo është shumë mirë që të bëhet në fakt për ditë, po pa e te kaluar një deri në dy herë në ditë. Do të thonë, ti bëjmë gjërat, po ti bëjmë gjërat me karar. E qartë. Dhe kalojmë në sinozit. Jo, dhe ka disa smundje ose disa patologji që nuk duhet ta përdorim topin e akullit dhe për shembull sinoziti është një prej tyre, nuk duhet përdorur absolutisht. Po. Kështu që është një freskus shumë i mirë për kohën tonë, për pranverën, për verën, për vjeshtën që kemi ne në Shqipëri. Dhe unë jam e sigurt që super benefite. Do vaj shumë me këtë sa të nesër në mëngjes do provojmë të gjitha. Akull kemi që sot mos harroni kush nuk ka ende gati në frigorifer të vendos të bëj ujin gati në mënyrë që nesër të kemi akullin edhe ta provojmë për të provuar këtë që thot Laura, po pse jo për ta pasur gjithmonë si një praktikë shëtimi, si një zgjidhje në situata të tilla. Është mirë që të jetë rituali ujin i mëngjesit sepse ka vetëm benefite dhe nuk ka asnjë gjë të keqe. Është vërtet. Të falenderoj shumë Laura që ishe sot me ne shumë e këndshme për si gjithmonë me këto teoritë dhe praktikat të temi naturale, të cilat i bëjnë mirë pa diskutim lëkurës, pa e dëmtuar as pak atë, por thjesht duke respektuar lëkurën tonë edhe natyrën, dhe ne si pjesë harmonike e natyrës. Faleminderit që ishit. Faleminderit dhe juve për ftesën. Faleminderit Laura Xhaxhiu, kemi publicitet, kemi shpejt.